Përkundër zotimit, partive opozitare se do të blokojnë se cilën seancë të Kuvendit Kosovës, Kryesia Kuvendit Kosovës ka marrë vendim që të caktoj 8 torin, si ditën kur do të vazhdoj seancë e nisur tashe disa javë. Edhe këto takim, partit opozitare kanë bojkotuar. Ata pak para fillimit të mbledhjes janë prononcuar për media, ku kanë deklaruar edhe njëherë vendosmërinë e tyre për blokimin e kuvendit, përsa ko që Kryeministri Mustafa nuk e tërheqë në nënshkrimin nga marrëveshjet e arritura në Bruksel. Bojkotimin e sotshëm të kryesisë kuvendit, por edhe blokimin e përgjithshëm që po luajmë seancave të kuvendit Kosovës, do të kuptojmë si një përpjekje të opozitës për me e shty qeverinë e Republikës Kosovës, që të rishyrtoj marveshët shumë të dëmshme që ja ka siel vendit toni sa Mustafa në kryet qeverisë Kosovës. Opozita nuk është ajo e cila po e blokon kuvendin, por janë veprimet e qeverisë të cilat po ndojnë Kosovën dhe po ja pa mundsojnë perspektiven dhe të ardhme nësaj për mes në nënshkrimit e marveshëve të dëmshme të cilat jonë siel në kuvend vetëm si njoftim pas marjes e vendimeve. Kërkojnë nga ju publikisht këtu që ju të kërkojnë nga kryetari parlamentit që ajë të jetë patrioti i parë që të denoncon korupcionin. Dhe në qofë saj bëhet i parë, sepse më shumë saj kërkush nuk ka informacioni, edhe unë të jem pjesë e radhës të këtyre patriotit që të denoncojmë korupcionin. E në anën tjetër, Adem Grabovci nga PDK tha se kuvendi duhet i kthehet në normalitetit. Sipas tij, janë disa ligje që duhet të miratohen e që janë të ndërlidhura me liberalizimin e vizave dhe zhvillimin ekonomik. Se nëse vazhdojmë në këtë mënyrë, ne po rrezikojmë shtetin tonë, po rrezikojmë stabilitetin e institucioneve tona, funksionimin e tyre, sepse do të krijohet një shembull i keq edhe për në të ardhme. Grabovci mohoi se ka ndallime me partnerin e koalicionit të LDK-n. Ai madje u shpreh sigur se të enjëtën do të zhvillohet seanca e kuvendit Kosovës. Në këtë seancë, pikë rendi të ditës janë një sër projekt ligjesh dhe nismash.